Unë kam kërku kryetare, a më për replik? Po, vetëm një sekund, lutem. Edhe mua. Ndëruar, pra, a po ta propozim? A je qartë? Jo, se s'ka me qartë, se jene shka filozofës. Nëse nuk hynë në renditëm, je kesh kryetare, nuk ta bëj argotin e dreqit. Për hirtë gazetarëve, nuk është thirë si mas regulores, po si mas njesëm, arben. Cito regulore, kështë thirë, cito regulore. Ta citoj SMS-in e kryetarës. Kam presion që dyjov nga gazetarët. Kush është presioni nga gazetarët? Cilët janë gazetarët që bëjnë presion kryetarës? E kjo për këtë në agencion. Arben, do të jesh më i përgjeshëm, lexoj SMS-in që ta ka thënë kryetarja për mbledhje. Mos vetë të shkruaj. Nuk jam të kesh përdor, mos të kesh përdor. Mirë. Mos të kesh përdor të thujem propozimin, e çesë propozimin, skalon edhe vazhdon mbledhje me procedurën. Ti se morën në shprehje, ti morën shprehje në apel. Cilo, po bane propozimin konkret mos filozofon. Unë vona propozimin. Kaç. Unë vona propozimin konkret, lutem. Aki propozim konkret për mbledhje, po, aki propozim konkret? Propozimi konkret ketë të qëndrojnë mediat, me vullnet shumicës, këtu thash, se more hish parasysh. E dyta, drejtorit mos jetë prezent për sa ko tema tjera. Cilat janë tema tjera? Tema tjera është kam propozimi, jo, po, është, unë e kam të pika parë, po. Pos miratimit e radhës është, cilë është presioni i kryetarës komisionit nga kush? Ajo është pikëra e ditës, sot është pakarëshmë. Unë e propozoj. Unë e propozoj se është urgjente e ke thirrë mbledhjen e një komisioni të rëndësishëm të ndihshëm me propagandën e SMS-ave tutna. Unë e propozoj, futem propozim votim të kundërtën, nuk më me çëndru me ta bëra gatin e padinitetshëm. Jo, nuk është argati i padinitetshëm. Atëherë kanë politikë me fuqi e mirpresim bisedën e tyre. Në kryetar, është detyrë e jotja ligjore e kushtetuese edhe ta përcakton rregulloria. E ju ganimete mos fillon edhe... Me shpanë në shpime këtë imë rrjetin. Së unë këmë thonë ju më rrjetin. Dërruar kryetare... Po kush jetë e mërë me thonë ju? Po më ke veta, po thu. Unë e këmë kërku... Kryetare, a mojë për replik? Po vetëm një sekund, lutë. Edhe mu maj. Dërruar... Dërruar... Pra... A po ta propozim? A je qarë? Ju se i s'kja me qarë, se i në shka filozofon. Kaq. Na falë, drejtor, sepse këta kanë zakon që shtu me kriju tolovia të mbranshme për shpërqendrim të opinionit, por nuk do të shpërqendrohet opinioni. Në asnjë formë dhe asnjë rrethon. Nuk do të lejoj që ti me ardh këtu edhe me bën filma. E po, e dyta, mbledhja është këtu siç thirret zakonisht mbledhja e komisionit. Në bazë të rregullave dhe në bazë të procedurave. Nuk keni pranuar ose e keni kundërshtuar thirrjen e kësaj mbledhje, unë kam vazhduar me rregulloret të kuvendit. Nëse ka nevojë, unë do ta lexoj rregulloret e media. Rregulloria e kuvendit është edhe në vefaqen e kuvendit. Më po kuptoj pse gjithë ky stres dhe tension i panevojshëm. Rregulloria punës kuvendit është lënë për gjithë. Është në raport të gjithë. Ka një arsye pse është thirrë komisioni. Po mendoj që është padinjitetshme për institucionin që profesor sot drejtori këtu dhe për komisionin që profesojmë na si Komision për Mbështetje e Agjencisë të Inteligjencës dhe si përfaqësues të popullit të Kosovës që diskutojmë këtë gjë. Unë e di që është çështje, ka çështje delikate. Unë e di që institucioni është i rëndësishëm së veçantë. I kemi disa shqetësime që mendojmë që duhet me diskutu me drejtorin. Na jap sqarime me dyert mbyllura për gjonat që ju e dini që është procedura, për gjonat që janë delikate, ne nuk plasim për opinionin. Kur ka diska që është sekret në shkrujmë deklarat konfidencialiteti, dhe kjo është respektu të paktën për këto 4 vjetë gjithmonë. Dhe informacione që janë diskutu këtu nuk janë të konspiru dhe nuk kanë dalë asë i republik. Prandaj mendoj se nuk kemi nevojë që të kryojmë këtë skemë pa nevojshme tensione me zveti. Ti ki drejtë të thirë mbledhje. E këtë thirë si mas rregullave. Prej që njëmë deputet edhe prej që ka AKI, prej që ka komision, raporton drejtore AKI-s, kur thirrët si mas regullave, edhe mediat në lirojnë, sepse nuk është publike, edhe nuk e di që fa problemi tjetër po këtu.
propozimi konkret është që pika e parë rreth ditës pas aprovimit të rreth ditës të jetë informimi sakt nga ju sekretarë e komisionit për çështjet e ngritura deri këtu. S'pa apostrofoj as mediumin, as mënyrën, as kurgjon. Arsyeën e thirrjes së mbledhjes sepse e ke konsideruar të jashtëzakonshme. E ke konsideruar urgjente, e ke justifikuar me presionin mediatik. Lutem, pas çarrëqit pozicion, nuk vlen prezenca dhe arsyetimi ose raportimi kujtdo qoftë. Në këtë rast i këtij drejtori, vetëm në çështje ky komision e ka këtë mbikëqyrje. Prandaj është e papranueshme për mua personalisht si nën kryetar, me fillu me morë me spekulime, nëse nuk e ke dhënë burimin e informatës atë presionit nga vjen të ti. Oshte pasinqert ndaj teje si kryetar e këtij komisionit. Oshte minimumi korreksisë si koleg. Prandaj propozimi është të sqarohet pikën 5, çka duhet të jo, sepse nuk janë bivendosur në pikën e raportimit pa pas pikën e sqarimit. Ke thirrë mbledhje pa justifikim. So, nëse nuk hyn në ditë, mbi kesh kryetari nuk ta bëj argotin e drejtësit. Vetëm një fakt që përmendi Armand Goshi e përmendi Sali Zyben, ja jap të drejtën një minutë me folë edhe po procedurën. Këtë që ka pretendovan si të drejtën dhe që e këtë përdori Armand Goshi e konsideroj që kë e në përfundim me germat e kushtetutës e tijit e tregullores, tha që këtu nuk ka drejtë propozime. Pse e banëm këtë debat, pse i kontribove, te për destruktiv, në që është qëmë thëpësore, e ta është uski të drejtas me propozuas gërme. Se e kështë përdore, hapsiren, e diri tashme, për më ma orë, më më vyllë më gojën gjëja me bostë ligje. Propozimin e futmi në votim, jo ashtu me kontrabandu qëllimet e tua, po të regullore së përme. Smura vesh, mirë smura vesh, po s'po menej që të pejtë jetër me mërë vesh. Kryetore, a ko propozim temin të apërvu nëse jo, me votë me shumë? Nuk mund është me shtinë në ditë, po të vane, edhe një minutë përsi së përnoj shumë për vesë. Ja, arbërfulli. Vesh një minutë. Jo, jo, asë një minutë, mo, jo, mund është kam fjallë. Sarë, mund është me shtinë votim, po të kryetore, të përta, atë ja fërsh për të kryetore, për një minutë, mo, të në fërë. Si sh Nëse s'ka propozimi, veç pak, me një sajtë në sënë ndërshorë. Dhe të parëgullonën bëhone propozimin a merë në shërtim a jo, se të apirës me që qitën votim. Veç e bëhoni një tendencë, po s'ta panova onë se t'i pote me kontrabandu. Që kjo është nivelli i marveshës që ujë, gjëja nëjme të pozitarizmit. Mu më vje keshë, në e kam problemi me mbrojtë shumicën. Nuk e kam të qarë. Nuk e ki fjallën dhe është presioni tani vazhdojmë. Edhe tërë mbledhën e vetë. Pyetja. Mbledhja është zakonisht nga pyetja e pikë randit ditës ku shprehen shumë për dyertë. Vetë të fola, çu shoqë. Ai pse smuna më në bogarit çe as. Mbledhja është zakonisht ndërsa nomi tjetër materialet në cilën mbledhja të rregull. Ai dhe ata është marrë çu. Ai që jashtë. Te ti më fjalë. Ai të bre sa të bre ai. Ja zavoti dhe vendosi apo. Ai ka fol, çu ta kanon fjalën çu ditë. Kisha me të matë dungët, me të gjithë me një dhe të regu, dhe me të diskutë. Galush ka përshkat? Kisha të parë së shkutë. Dhe në Galush. Tash, me në Galushin që e pa mësurë. Galush, mas nërë në shkurtët, kime kome neve. Nësë digë ta jeti në asje. Po për vendosë, jeti.